Kemi gati kolegun ton Arsen Rusta për të marrë disa prej informacioneve të cilat vinë nga kryeqyteti. Përshëndetje Arsen, çfarë ka ndodhur me tre objektet të cilat janë bllokuar nga IKMT pas aktit normativ dhe çfarë po ndodh nga ana e prokurorisë? Prokuroria e Kryeqytetit ka vendosur të nisë hetimet pas referimeve nga Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit për tre objekte të cilat tashmë në bashkëpunim me policinë janë konstatuar për te leje së ndërtimit në një rast të kret pa leje ndërtimi. Përsa i përket një objekti në liqen e thatë për 7 kate në pronsi të paktën deri në këto momente të administratorit Lulzim Morina. Bëhet fjalë për këto objekte të cilat sipas kërkesës së prokurorisë do duhet të nënshtrohet një ekspertim inxhinierik për të kuptuar te kalimin e lejes, volumet e punës të cilat janë jashtë lejes si në gjerësi dhe lartësi, po edhe sipërfaqen totale. Gjithsesi ka dhe një vendim qeverie tashmë për gjithë administratorët dhe objektet që është konstatuar shkelja e lejes së ndërtimit apo një ndërtim krejt pa leje, do duhet që ata të bëjnë një marrëveshje me institucionet shtetërore duke paguar gjobën ose duke falur atë pjesë të ndërtimeve që kanë ndërtuar pa leje për të vazhduar më pas procesin e rregull konform lejes për të pasur hipotekimin në përfundim të objekteve. Por për të shkuar deri në atë pikë, prokuroria ka vendosur që së pari të mos mbyll hetimet, i ketë hetimet hapura për akuzën apo për dyshimet e veprës penale të ndërtimit të paligjshëm dhe nga ana tjetër për të konstatuar në terren të gjithë sipërfaqe qen totale të ndërtimit jashtë lejes apo ndërtimit paligjshëm në volumet e punës edhe më pas t'i kaloj për proces gjykimi. Mbetet për t'u parë nëse konstatimet e deri më tanishme, siç ka bërë Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit, të paktën ndalur tek rasti i pallatit në Myslimshyr, ku aty është deklaruar 1200 metra katror jashtë lejes, do të korespondojë kjo si përfaqe me eksperimentin apo ekzaminimin inxhinierik teknik që do të bëjnë ekspertët e kërkuar nga prokuroria dhe më pas kjo ekspertiz do t'i bashkangjitet procedimit penal të nisur për veprën penale të ndërtimit të paligjshëm, jo vetëm për këto objekte, por edhe për gjitha ato të cilat do të referohen nga IKMT. Kujtoj këtu që prej disa javësh tashmë Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit së bashku me policinë në kryeqytet kanë sekuestruar tre objekte të cilat i kanë konsideruar të paligjshme. Në zonën e liçenit të That, kullën tek syri e njohur si syri i Tiranës në një sipërfaqe lartësie të paktën 4 ose 7 katë pa leje, gjithashtu edhe objektin tek liçeni i That, të cilin e kemi raportuar më herët, ishte edhe objekti i parë në fakt i cili solli po ashtu edhe pezullim nga detyra të një zinxhiri drejtues të komisariatit numër 1, përfshi edhe shefin e këtij komisariati Bujar Ahmetin.